Juli i natoset që me kjarën, pyetje e pavënd. Eliminimi që nuk ka përdihet kolaj a i Julianës nga Dancing with the Stars, dhe si që kërkon tradita, ajo është eftuar në fan club me Kjara Titon. E pyetur nëse do të arribën të sërish të eksperiencë, po me të njëtin partner Dionin, Juliana tha se shpesher nuk mirë kuptohen me njëri tjetrin. Kjara e pyeti se kush mes të dyve kish fajn, dërse Juliana ju këthyja. Nuk mund të ma bësh këtë pyetje, është e pavënd. Tango bëhet me dy veta, ndaj nuk është se asun një janë fajtor, jemi të dy ka thënë ajo ndër të tjera.